Meta në radarët e FBI-së, Evi Kokalari nxjerr informacione tronditëse. Aktivistja shqiptar-amerikane Evi Kokalari ka zbuluar prapaskena të bushme brenda politikës në Shqipëri. Sonja Kokalari ka hedhur akuza shumë të forta ndaj ish-presidentit Meta dhe Partisë së Lirisë, duke zbardhur madje dhe disa skandale. Kokalari ka treguar për herë të parë se në radarët e FBI-së përveç kryeministrit Rama ka hyrë dhe Ilir Meta. Në reagimin e saj në rrjetet sociale, Kokalari sulmon Petrit Vasilin, bashkëpunëtorin më të fortë të ish-presidentit. Përgjigja e saj erdhi pasi Vasili e ka akuzuar aktivisten si person të paguar nga qeveria Rama. Sipas Kokalarit, Partia e Lirisë është nxehur pasi ajo nxori zbuluar lojën e Metës që donte të merrte Partinë Demokratike nëpërmjet Belind Kolliçit. Hej, Petrit Vasili, vetëm se ekspozova lojën e shefit tënd që donde të merrte po dëm në përmjet Kolliçit dhe që tani po e fundos këtë parti kokë e këmbë, nuk do të thot që më paguan zdromsi. Në fakt e ke thënë troq, lufta me ju është, dhe kali trojës ju jeni në PD, jo unë. Tragedia është që derën e shpis, ju a hapi vetë Berisha, por dhe ato po e fundosni, bas gjithmundit që bëjmë t'i jepni tjetë. Ju po ja merrni dhe frymën e fundit, fatkesia është që po tërhiqni svar me vetë të gjithë demokratët dhe Partinë Demokratike, shkruan ajo. Sipas aktivistes, gabimi i Sali Berishës ka qenë koalicioni me Partinë e Lirisë. Ajo zbulon se njerëzit më të afërt të Metës i mban me lekë ish-ministri socialist Arben Ahmetaj. Madje për Kokalarin ajo ka dhënë në fshehtësi të plotë dhe dosjen e inceneratorëve. Në ka bërë një gabim Berisha, ky ka qenë koalicioni me ju socialistët, dhe që të jemi të qartë, ju jeni më socialist se Edi Rama, se vetëm një president si Meta mund të dërgojë një mesazh urimi për pavarësinë e vendit të tij në 29 nëntor dhe jo në 28 nëntor. Pastaj ngre dy gishtat lartë si kur është demokrat. Në fakt demokratët, s'të bëjnë dy gishta lartë thuaj Metës, me gishta larta me gishta poshtë, prania e ti thjesht për largon të gjithë nga Berisha dhe PD-n. Dhe Rama me ju në kra nuk luftohet, se ju i jep një arsye legjitime ati të nasulmojnë të tjerët, por sërish fajet i ka vetëm Berisha që u fut në krevat me ju. Kur fle me qenë, thot një fjale urt, do të zgjohesh me pleshta. Prandaj them, pa u pastruar opozita, do me thënë ju, nuk hiqet Rama. Dhe me qëra fjala, nëse mua më paguan Veliaj, juve kush ju paguan Arben Ahmetaj? Se seriozisht, ati si bëni hiq për çudi. Po dosjen e inceneratorve kush ju a ka dhënë? Shkruan Kokalari.